vajza, bravo, bravo. E kanë qa, e kanë myt. Moj vajza, tu bëjt një pyetje. Keni pa në një plesh në jetën tuaj? Plesht? Jo. La pulqe, la pulqe. Sa është preshti? Ma bëni pak me maci me dorë, sa është preshti? Sa? Sa? Sa është? Sa? Që është? Që ajo? A që bënë di është mizkali? La pulqe, la pulqe. O, Greta, la pulqe, la e mai vista. A, si, e certo. Dove? A la testa proprio. Kuj ke pa plesha? Atere, dritëroa golli, i madhi, dritëroa golli, bëri. I poezin e pleshtit. Epopeja e madhe e pleshtit. Një plesht i ri, ra në dashurit e këshikonte. Me një ditëllojnë të bukur. Me një ditëllojnë të bukur, arave natën. Babi tha, unë e dua ditëllojnë, tha. Unë isën 300 plesht e pleshta për të bërë kryshin atje. Gjitëllonja, i tha, unë me plesht e ikë. Në pashkon, pleshta me gjitëllonja. Ha? Po pa tjetër. Pra një e ka emri plesht, kjo e ka gjitëllonja. Gjitëllonja. Edhe, te ku këthyen, kokullur, sepse gjitëllonja nuk i pranoj, i than, o ti më i bukur i pleshtave, më sumarto me atoj që bredh vreshtave, ajo 20 e ca burra ka marë, ajo 20 e ca burra ka ndarë. Këndoni gjitëllonja e përdal. E përdal, gjitëllonja që t'ja ishin kjefin pleshtit. Atere, pleshti, or lumiku, përvecën në poezinë e dritëroj të bukur, zëvën dhe në jetën e qifti që do flasi, që ka praktisur... Jo zëvën, ja ka zën jetën... Ja ka zën gjithëvëndin, po! E qifti që do të flasi të këne, bërë një shtëpi të re në 2014, për vetëm pas pak kohësh o dëtërua të lërgoheshe. Në shtëpia e re, fringu e pa përdorur... Vetëm 20 metra lërg shtëpis, që unë i gjajës, bërë një stan me 400 kokë dhi. Shkoj në stan me dhi. Pra stani mbushur plot me dhia. 400 dhia ty që janë... Mirë po dhia, për këtë gjaxhi që ka dhita ati që nuk e di, unë e di se ma kanë thënë, që të mos zej pleshta orë ti lumë gjaxhi, në mes 400 dhive dhe një 10-15 dele. Dhe aroma që qënë delja dhe leshi deles... E bezdis pleshti. Nuk lejon pleshtin të ri në 400 dhite tua... Sigurisht që pra të edhe bërja me i laqë ka kosto, që i letikja i ka bërshpin. Se ti një... Do të qikoni gazetarin tonë në këmishën e bardhë, në qërapet e bardhë, gëllonë, keshti. Ja kemi djegu robat, këtë era kamë. Tjetër më, ku qëkoj e me do? Êshtë, nuk e keni idejnë, dhe më thënë, mushkonjat është, është batërdidhë, është 20 ca metra largë, ka në ardhur instancat shëndetësori, ka thënë spërkati dhe i stallën, luan vëndit a i, dhe thotë, kur deri sa të vdisni aty do jetë stani me vite. Dhe unë e kuptoj që sot duhet të stimulojmë fermer, ose buqër, ose këdion, barin për të mbarë tuvza e gjera. Po që bota ka medikamente këto për këto pleshtë? A tjetër që ka mërë gjithë janë se tushë. Se ka ferma bota që ka nga 3.000 litë. 33.000! Regjimet këto francezë, regjimi stadorë. Po problemi është që për të nërtuar një stanë, duhet një kulodi ku jashtë fshati, se fshati mund bëtë një fshat turistik, do zhvillohet, ka një kalatje, a ka një kudiu një pus të një trimi, ku të vina dy me zhive e pjeshtave. A që më tepër, po flasim për Libohove, një nga fshatrat më të bukur që ka jugu. Eh, e a tha e emrin, Libohova. Jo, a zëmë një, qëkoni Libohove të zini pleshta, bini një pak. Ka shumë probleme e ky vend. E kujt do t'ja merrte mendja se në Libohov ne do të vinim për një shqetësim që lidhet me pleshtat. Për çfarë bëhet fjalë, e mëson tani. Është pikërisht ky lloj paraziti i cili u bë shkak që intervista jonë me Elmazin dhe bashkëshorten e tij të ndërpritej disa herë me radhë. Si pas tyre, pleshti, i cili përhapet nga stalla e dhive që është në zotërin të Artanit, djali të Xhaxhait, por që ndodhet në një distancë shumë të afërt me banesën e tyre, ka bërë që ata të mos banojnë në shtëpinë e re. Përveç bezdisjes, pleshti u shkakton probleme të ndryshme në lëkurë. Kam një problem vite me radhë, kajtë të rëndë, kam bërë një shpitë të re dhe kam 4 vjetë i kam praktisur shpinë.
Jemi në këtë banesë po flasim, kjo është banesa juaj apo jo? Kur e keni ndërtuar këtë banesë? Banesa është ndërtuar në vitin 2014. 2014. Veri e mbyllur e braktisur për arsyen e pleshtit, për arsyen e stallës që e ka. Çfarë pleshtash e keni fjalën? Pleshtat e dhive. Ju shifeni. Këtu se unë ndajka me gjithë atletet. Pleshti dhe në rroba. Dhe shtëpia poshtë në banesë. Këtu është e pamundur që të jetohet për arsye se pleshti është e pamundur, nuk mund të me mobiloj shtëpinë se është marrin fëmijët infeksion, nuk është e pamundur. Merrin me qira, banoj me qira. Po ka një arsye ama, pse si ka lindur pleshti? Arsyeja është stalla. Që ta kuptojmë, kemi të bëjmë me një objekt, është një stall apo jo? Stall për çfarë shërben? Me dhimbje, ka qend dhimbje. Kush i ka këto? Ai ka djali Xhaxhait i bashkëshortit. Artan Çaushi, janë katër. Artan Çaushi, është djali Xhaxhait tuaj. Xhaxhait tim, janë katër tinë krerdhi, që janë këtu 50 pun larg gjithë me soletën time. Largojnë asë një herë, asë dimër, asë behar, asë plerat, asë zizla. Hera e keqe, pleshti në dimër ujrat, gjitha ujrat me plerat të stalës, vinë, vinë për në... Ujqe asë ditë shka atëra me shkri. Êshtë e pa mundur që të jetojt. Wow, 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 wiii, tu të heqë pleshti në qorapen. Nese, për qënë të barab... Barë në informacion, bajtëm ke Artani, që është djali i Xhaxhait, zotris, që është dhe pronari i kësaj... Pronari i pleshtave. I dhive, 400 dhive. I 400 dhive dhe i 4 miliard i gjysë pleshtave. Po falë, se të gazetari dhe mund tjetë gapuar. Nga ta dimni që kjo Artani kishte, kjo faktikisht nuk ka një ferm pleshtash, po ka fut ca dhive për të ushqy këto pleshtave. Se ndo është ta shet pleshta, më jam. Po pra, si thaj, si jam i pleshtit, e këtë gjuar ti... Ma këllaj ba i thasë me preshta se më ba bashkë dy shqiptarë, fishta i madhë. Dhe Artani thotë, egzakt të mokëm sa, pra fix kështu. Do ikë është ti dhe stalla jo. Pra ajo ka ikë nga shpia, ndërko zonja bashkë me zotërin, ka nike, kam brakë. Shpia e remë nuk jetojnë do të brënda. Ku të jetosh mërë? Po, pu, pu. E pare punës janë të rezikshëm, sepse mund të kërëjnë dhe helmi më gjakë, shumë të rezikshëm. E pesja këshin bo kohë më zotër. Një transmitur së mundesh i të mërshëm... Ati kishë kështë i qiftë ku do që të shkojnë do të kenë pleshtin... Orin Paris të mërshë... Do kenë një... Ta të vdesësht ti nuk ikën stala, i thotë djali Xhaxhait, nusës e djali të tjetër Xhaxhait. Dije një pak. Dëri tani kemi të gjuar vetëm pretendimet e njërës palë, por qëfar thotë pala tjetër do të takojemi me zotin Artan. Ti thua që jenë në regullë. Po. Kurse ti, zotri, thua që? Po si mund t'jetë në regullë dhe që mua më ha pleshti të gjatë, anë i në shtëpi. Moshtë më bjerin më qafë me pleshta, të bëjt dërmantis për katit, të bëjt që atë dojmë, unë pëse ti... A e pe që ka pleshta? A e pe. Parëse ty të kanë zirë edhe unë. Po, ja ku e ka salë. Më kanë arru tre herë Leja për të heqë, unë kërkoj largimi, kërkoj largimin e kësaj salës. Kujt ka ardhë? Leja ka ardhë për të larguar kjo stalë. Po, ndërë dhe ti të stala, nuk ardhë i stala të ti. Stala do iki, o do iki stala, o nuk ka shansë. Unë do vi të banoj në shpi. Më the që këtu kanë ardhë dhe specialistë të shëndetsis. Kanë ardhë për të vërtetuar se nga shkaktuar pleshti. Pikërisht e kanë dhe në urdhër për largimin e stalës urgentisht. Pra kanë thënë ata që vjen si pasojë stalës pleshti? Po, pa diskutim. Pa diskutim, është fakt i krirë, pa diskutim. Je në dieni zotria, po e dëgjon për herë të parë këtë gjë. Janë kanë ardhur këta të bashkisë e kam kërkë ato që? Jo, janë futur edhe përgjigje, domethënë, megjithatë do bëhemi tani në bashki aty. Të shpjegojmë tani në bashki. Ati që janë, kanë ardhur e kanë verifikuar, edhe stalla s'ka patur pleshta. Vemi tani aty bashkë. Stalla nuk futa jo atje, s'u futa u. Stalla që 2004. U futa jo atje. Sa të vdesësh ti, stalla s'ka perdi që ta të vdesësh. Po le të vdesën mu. Po le të vdesën mu dhe ajë që stalla ti. Shto të them tani. Jo me vdekje, jo deri tek vdekja. Ju lutem, jo deri tek vdekja, se nuk jemi njerëz. Po ç'i bëjmë tani? Nuk ja urojmë të keqë njëri tjetrit. Po ç'i bëjmë? Jo. E thamë me atë rasin e murit e gurit e shtëpis atje në Pogradec, këto probleme të... Janë vetëm një anë, se janë edhe ujrat që dalin nga aty urina, baktive, s'po flasin për këto, da një problem vete, aroma... Në ikin gjithë fshatin, në ikin, më thë një është një shtetimër buri dhe... Anët duen bërë tani... Pa jo më gjarë... Si që kanë bërë dikur, si që bërë dikur... Pa tjetër mund marsh një, dhjë, dynë, shpijo, oke, atje, po...
do të mash 400, për i ke vla, meri plaja dhe me qëram bashki, shko atje, kuloti, bëjt që dush, bjeri dhe cilës e gajtë të gjuhë, për jo, me shatit, e kun libo ovë, me tradit, me këngë, me gjëratit, mërit 400 dhime dhe shatit. E thot i kështi dhe jo dhite mija. Për s'ke fajti jartë anë zaten, unë përgëzoj që me esh me rritin e dhive, bëj 4.000, bëj, pa, jashtë, shatit, atje në pyll, në aertë pasër, dhe për vese dirisësh, ka nevoj dhe për një spërkatje, për një desinsektizim, për morra, për pleshta, a ku djunë qëfar tjetër, se merë kape rritë dhinë, a ku të gjonë qëqë. Problemi është këto organet kompetente, bashkia, prefektura. Që vajten, ato disa herë, po i qau pleshtë. Ka marrë 2 milion lek bashkia e Roskovecit, e Libovës, përdozë, dhe Roskovecit, se nuk ka zbatuar një vendim të Institutit Shëndetit Publik, ka dhënë të hiqet stalla. Është gati, ka paguar 2 milion lek nga taksat e banorëve atje. Një stalla, ajo është një stan. E një stan, nësë dhe stalla. Stalla është moderne që pasë një stan. Jo që jo, në fakt në oprentua që këtë herë është vendosur dhe bëhet shkresa për të heqër ajo. Dhe Artani dhe të kuptoj vetë, orë Artan, janë shumë 400 për të mbajtër një ambient të tilë. Do thushti u bësh pia para, apo stala ime e dyta, apo stani imi dyti. Jo, ajo është një zonë urbane, e panuar, që në mos ti do vitë nërtoj dikush tjetër, do bëhet një hotel, do bëhet një agroturizm, do bëhet këtë unë qëfar... Së mundet do të sot në mes shatit mash njoni 400 li, njoni 4.000 dele, edhe gumer plot edhe qarë pësaj. Shatit është i bukur, sepse ka kaldrëmet, ka pemet, që qelin, dhe lartë në bivë shat, janë stane si që kanë qenë jetë e motë. Ku fushonin, apo veronin, apo dimronin, ku dihun. Për janë fshat. Fshat, ma e dy pula, ka i sa për pak, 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 për tjetë. Edhe ato pa pleshta. Dilje një pak. Të dy bashkëshortët nuk kanë lënë vend dhe zyrë pa trokitur për të kërkuar një zgjidhje, por çfarë kanë bërë institucionet? E kam zënë në bashkia Libovë. Asnjë se vujë në zjarr, asnjë zgjidhje. Në prefekturën Gjirokastër më kanë thënë që në territorin e bashkisë Libovë vendos bashkia Libovë. Në bashkinë në fakt në dinin time, më sa ju më keni vënë në dispozicion sa i takon dokumentacionit, kam parë që është dhënë një urdhër për largimin e stallës. Po pikërisht urdhri është 3-4 urdhra. Po dhe nuk i ka zbatuar dhe më pas un kam shkuar prapë te Ministria e Shëndetit, më thotë: "Zonjë, kemi dërguar te bashkia Libovë dhe kryetaria, ish kryetaria nuk ka zbatuar e pse ka marrë 2 milion lekte, nuk e ditë sakt, ka marrë gjobë për mos zbatimin e ligjit, prap nuk u bazi." Këtu ndodhemi pran bashkisë Libohovës. Megjithëse bashkia Libohovës është në dijenit të kësaj problematike, do të trokasim aty për të kërkuar zgjidhje. Do verifikojmë dhe do të japim të gjitha udhëzimet për eliminimin e parazitëve, ujërave, ndotëse që janë, plehrave, çfarë ka aty. Do marim gjitha masat e nevojshme dhe do t'i bëjmë dhe njoftim dhe me shkres zotris për t'i larguar baktit të ndej. Të njëtë njëtë që kam këtu e 4 vjetës, kam bërra slirë. Keni shpres tani në vazhdim që bashkia Libohovës do t'a zgjidhe dhe këtë rast, apo jo? Nuk kam shpres akum. Nuk e shpres? Jo, vetëm të ju pres, nuk kam shpres. Se bashkia i kam humur. Gjithsesi, ne do jemi në interesim të vazhdueshëm në komunikime ju. Kam shpres se do t'a zgjidhe. Do kemi komunikime me kryetarin e bashkisë dhe le të shpresojmë së bashku për zgjidhjen përfundimtare. Shumë faleminderit. Pas kërkesës që emisioni Stop i bëri bashkisë së Libohovës për të marrë masa, grupi ekspertëve mbasi konstatoi pranë të parazitit dhe shkelje të distancës së stallës, i la detyrë zotit Artan të largojë dhitë nga zona e banuar dhe të luftojë parazitët. Por a do të jetë ky urdhër si gjithë urdhrat e tjerë të mëparshëm, apo vërtet këtë herë bashkia e Libohovës do të ndjek me interes këtë problem? Shpresa është të largohen pleshtat. Ata e kanë me të vërtet hall, kanë një shtëpi që e kanë ndërtuar me mundë djeshë dhe s'po shkojnë dot. Po ju them këtyre zotërive që thonë shkres të largohen pleshtat. Më thënë, tiki ajo stani që është. Por mos harroni që aty është një emergjencë epidemike. Duhet ju si institut higjiene, si bashki, si prefektur të bëni përkatjen e zonës. Sepse ato pleshta orë lumiku në mos ngrinë vetëm tek dhitë, kanë fillu të rinë në përkoka njerëzish apo kështretër njerëzish, që mund përhapin dhe një smundje të mërshme e kujdiun qëfar tjetër. Pra nuk është puna vetëm nëse të duhen larguar 400 dhitë ikin ca më lartë në plaja në male, po dhe gjithë zona duhet të spërkatur me helme, me spërkatje që të shpëtoj njerë e mirë. Sepse, a me paske qenë në Libohovë, e, isha këtë fundjavë. Mirë gatimi, po, se hëngra do të se duartë në kokë gjithkohën. Amani, mërë buri dhe, o të qështë.
Goca, disi t'hap leshti, goca. Pse duhet vite emisioni stop për një gjë kaq absurde? Se nuk është ky tjetri zotria që bankuar e nesër që ka. Pse ka 410 edhe nuk ka 399? Kjo është ankesa ime. Edhe okej, okay, ne po flitshim dhe ne. E pa si gëllo pleshti aty është shmënduri. Është lush mensh. Se nuk është me gjithë të pllajit të madhe atje rrëz ku diun, ky zotria bëri një shtëpi, më është fshati. Rreth rrotull është fshat. Papa. Aty kalën fëmijë, do kalën njerëz, do kalën ku diun çfarë tjetër. Edhe pleshti kërcen, po ti ishte njeriu, me ky është kuriozitet. Që të kërcente me sa kërcen pleshti? Me sa kërcen pleshti do kalonte katedralen e Kullën e Eiffel. Kullën e Eiffel, po. Do thon aq shtytje ka. Pra pleshti tung këtu, tung atje kur të na vin Tiranë për javë. E kemi në Tiranë. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.